Erion Veliaj nisi sulm në një tjetër fond të Federatës Shqiptare të Futbollit, duke dërguar inspektorët e tatimeve në zyrat e biznesit të presidentit të FSHF, Armando Duka. Në një akt pa precedent, vetëm pak pasi FSHF publikoi përgjimin skandaloz ku Veliaj kërcënonte Armando Dukën, me padi në SPAK dhe marrjen me forcë të FSHF-s, autoritetet tatimore zbërkuan në kompaninë AIBA, e cila është në pronësi të vëllezërve Armand dhe Agron Duka. Inspektorët e tatimeve në shkelje të procedurës, duke mos qoftuar më herët për inspektim, me një vendim të firmosur vetëm sot, kanë kryer një aksion blitz në zyrat e kompanisë, duke marrë dokumentet të saj. Deputeti, një herazi dhe bashkëthemelues i kompanisë AIBA, Agron Duka, pati një debat verbal me inspektorët e tatimeve, të cilët bastisën zyrat. Më pas Agron Duka në një lidhje direkte për syri televizion, akuzoi drejt për drejt Erion Veliajn për bastisjen e zyrave, duke u shprehur se kjo është hakmarrje që po bëhet për shkak të garës në FSHF. A mendoni se kontrolli i sotëm është i porositur nga zoti Veliaj? Agron Duka u shpreh gjithashtu se kjo që po ndodh me kompaninë e tij ka ndodhur po sot dhe me bizneset e antarëve të tjerë të Komitetit Ekzekutiv të Federatës Shqiptare të Futbollit. Edhe ke antarë të tjerë të Komitetit të Federatës, ashtu të njëjtë kontroll që ato që merren bizneset. Absolutisht, më atë vesh kjo punë për atë. Pastaj ai nuk ka dashur mund çes, s'ka dashur nevojë gjogjit, do të thonë të fshet. Ai e ka thonë publikisht. Ndërkohë punojësit e kompanisë u shprehën se janë në panik nga aksionit tatimorëve pasi nuk ka ndodhur kurrë më parë që të bëhet një ndërhyrje e tillë në biznes. I gjithë grupi ai ka rreth 800 punonjës dhe nuk ka ndodhur kurrë që të vinë një akt kontrolli nga drejtoria e tatimeve, i cili është firmosur sot, në qëse të shikoni, të dy akt kontrollet janë firmosur sot, me datë 24, dhe pikërish sot ka ardhur dhe ekzekutimi për kontroll pas një loj lajmërime. Për post kësaj, janë dy grupe nga 6 pjestarë se cilët kanë kryuar them të drejtën terrorun si administratore dhe mund të kuptoj për të ruajtur qetësinë popullonjësit e thjeshtë shumë e vështirë. Jemi totalisht gjithë në panik. Më herët gjatë ditës, Federata Shqiptare e Futbollit, që drejtohet nga Armand Duka, publikoi një audio përgjim që shihet se si Erion Velia i kërcënon hapur marrjen me forcë të këtij institucioni, i cili do të shkojë në zgjedhje në datën 6 mars.